Politikat penale duhet të ketë kriminologë të vërtetë, një departament i cili të jetë edhe i pandryshueshëm, pavarësisht pushtetit politik se cili vjen, ata kriminologë nuk duhet lëvizin nga Ministria e Drejtësisë. Dhe politika penale duhet të jetë politika nuk ka pasur kur? Nuk ka pasur kur. Pra nuk ka një departament të kriminologjisë në Ministrinë e Drejtësisë që të bëj politikën penale. Kriminologjia është shkenca që studion, domethënë, si në kohët e kaluara. Kriminologjia është shkenca që studion kriminalitetin si fenomen. Dhe da pikpamja sociale, pra, është punojë sociali i kriminalistikës. Dhe bën parandalim të përgjithshëm dhe parandalim të posaçëm.